Një vit më parë në Shqipëri u zbuluan dy rastet e para zyrtare me COVID-19. Pacientët e parë që rezultuan pozitiv u shtruan në spitalin infektiv në QSUT, që ishte i pari spital COVID në vend. Me rastet që shtoheshin dit pas dite, tashmë numri i spitaleve të dedikuara për pacientët e prekur me COVID-19 shkoi në 4. Vetëm 2 ditë pas konfirmimit të rasteve të para me koronavirus në vend u shënua dhe viktima e parë, e cila ishte një 73 vjeçare në qytetin e Durrësit. Rastet e para u pasuan nga masa të ashpra kufizuese deri në mbylljen e plot të vendit. Si pasoi, rreth 9000 biznese kanë falimentuar ose kanë kaluar në status pasiv. Rreth 50000 persona kanë humbur vendin e tyre të punës, ndërkohë që numri i vizitorëve të huaj në Shqipëri ra me 3.7 milion. Dhe kjo ishte një goditje sidomos për turizmin. Për gjatë një viti pandemi, muaj i shkurt rezulton të ketë numrin më të lartë të infektuarve dhe të viktimave. 29.020 raste të reja dhe 416 viktima ishte bilanci i muajt që sapo lan pas. Ndërkohë që në total, që pas identifikimit të dy rasteve të para me COVID-19 janë infektuar 113.580 persona, ndërsa 1956 prej tyre kanë humbur jetën. Dritën në fund të tunelit, me sa duket e sjell vetëm vaksina, procesi ka nisur përsërisht, po ecën me ritme të ngadalta pasi dozat e ardhura nga kompania Pfizer kanë qenë të pakta.